Sotanista. Kam za Ledzon, është Panajiri, edicioni i tretë i të cilit po mbahet këtë ditë. Depërtimi i librit tek lexuesi është gjithmonë motivi se pse mbahen panajiret, ku lexuesi takohet me autorin dhe botuesin. Shkrimtari Viktor Canosina, ashtu si në çdo panajir, është pranë lexuesit. Ai për Euronews Albania tregon si shkoi ky edicion dhe cili grup lexuesi ishte më i pranishëm. Si ditë e parë kishte po. Në Kamës ka interes për librin, sidomos pjesa e shkollave, ka shkolla shumë të mira ku punohet me librin, kanë zënës që lexojnë. Ka një formulë shumë të dobishme për shkrimtarë përbotuesit që duhet ta praktikojnë edhe bashki tjera për të gjallëruar jetën artistike. Letërsia për fëmijë këtë vit ishte më e kërkuara. Nga matura e poshtë janë më të interesor, po ka dhe lexues të rritur, shumica e cilëve janë shumë përzgjedhës. Ndoshta u ndryshoi pak me botuesit e tjerë sepse më shumë visi shkrimtar se sa si botues, domethënë ja prioritet promovimit dhe në këtë aspekt mendoj që çdo panajir është i dobishëm. Çdo panajir libri ka tematikën e tij, ndaj ky edicioni i tretë tentoi të afrojë të rinjt me librin artistik. E jo më kot, shumë shkolla u përfshi në panele diskutimi me votues, organizator dhe autor. Panajiri mbyll si parin ditën e nesërme për të pritur sërish edicionin e katërt, që po kthehet tashmë në një traditë.